Himara, zemra e Bregdetit Ilir. Himara, e vendosur në rivjerën shqiptare, është një thesar që zbulohet nga dal për ata që kërkojnë më shumë se sa thjesht një pushim në plazh. Qyteti ofron një përvojë që tej kalon të zakonshmen, një udhëtim që fillon me përkëdheljen e butë të diellit të mëngjesit dhe përfundon me përqafimin e artë të mbrëmjes, ndërsa dielli zhytet nën horizont, duke lënë pas një tapiceri ngjyrash që duken pothuajse të pafundme. Në mëngjesin e hershëm, kur dielli është ende i turpshëm, plazhet e Himarës fillojnë të gjallërohen. Drita e butë puthleth supet e atyre që shëtisin përgjatë bregut, duke krijuar një moment të përsosur për të përthithur qetësinë e detit. Mjetet të gjitha madhësive, barka të vogla, skafe të shkathët, janë gati për t'u çuar në gjire të fshehta dhe plazhe të veçuara, secila duke ofruar një copës parajse që duket sikur është krijuar vetëm për ju. Qoftë nëse kërkoni emocionin e lundrimit të shpejt mbi ujë apo qetësinë e një plazhi të largët, ujërat e Himarës i ofrojnë të gjitha. Ndërsa dita përparon, dielli bëhet më guximtar, duke rënë mbi ju me një forcë që kërkon vëmendje. Janë këto orë kur zbulohet bukuria e vërtetë e Himarës. Ndoshta mund të gjeni veten në një ferm lokale kuajsh, ku kuajt madhështor janë gati për t'ju marrë në një udhëtim përmes natyrës. Duke hipur përgjatë vijës bregdetare, me ajrin e kripur në mushkëri dhe zhurmën ritmike të këmbëve të kuajve mbi tokë, ndjeni një lidhje të lashtë me këtë tokë, një lidhje që është farkëtuar për mijë vjeçar nga Ilirët, para ardhësit krenar të këtij rajoni. Mbrëmja sjell një dritë më të butë, ndërsa nxehtësia e diellit i lë vend një ngrohtësie të butë që ju fton të dilni jashtë dhe të dëshmoni spektaklin e Perëndimit. Perëndimet e Himarës janë ndryshe nga çdo tjetër, një shfaqje e pafundme ngjyrash që ngadalë zhduken në natë, duke lënë pas një ndjesi qetësie dhe reflektimi. Është një moment që kërkon qetësi, një pauzë për të vlerësuar bukurinë e botës përpara se nata të mbizotërojë. Ndërsa errësira bie, qyteti i Himarës zgjohet në një mënyrë të ndryshme. Shëtitoret pranë detit mbushen me njerëz, ajri gjallon nga zërat e të qeshurave dhe bisedave. Zërat e fëmijëve ngrihen mbi zhurmën e mbrëmjes, duke shtuar një shtresë gëzimi në skenë. Shitësit ambulant vendosin tezgët e tyre, duke ofruar gjithçka, nga punimet artizanale të bëra me dorë të delikatesat lokale, duke shtuar një ndjesi gjallërie në natë. Restorantet gjithashtu gjallërojnë, plot me njerëz që shijojnë ushqimet më të freskëta të detit, verat më të mira dhe mikpritjen më të ngrohtë. Himara nuk është thjesht një vend me bukurinë natyrore, është një qytet me shpirt, i rënjosur thellë në trashëgiminë e tij ilire. Himariotët e vërtet e mbajnë këtë identitet me krenari, duke mishëruar shpirtin e paraardhësve të tyre. Ata janë shqiptar, deri në thellësinë e tyre, me një ndjenjë të fortë se kush janë dhe nga vijnë. Megjithatë, vitet e fundit, qyteti ka parë një fluks të atyre që rendin pas paras, duke braktisur trashëgiminë e tyre për ofertuesin më të lartë. Këta individ, shpesh të pashkolluar dhe të shkëputur nga thelbi i vërtet i Himarës, janë në kontrast të ashpër me himariotët e vërtet që mbajnë fort identitetin e tyre. Kjo është Himara që ne çmojmë, Himara Ilire, Himara Shqiptare. Është një vend me bukuri të pashoqe, i pasur me histori dhe kultur, ku çdo lindje dhe perëndim dielli tregon një histori dhe çdo val që godet bregdetin këndon këngët e lashta të Ilirëve. Është një qytet që ju mirëpret me krah hapur, duke ju ftuar të bëheni pjesë e historisë së tij, qoftë edhe për një kohë të shkurtër.